Mirëmbrëma shikuesve të nderuar të Koavizionit dhe të Televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për komunën e Ferizaj. Për këtë arsye mesafir në emisionin Puls është i ftuar kryetari i komunës së Ferizaj, zoti Muharrem Sfasha. Mirëmbrëma zoti Sfasha. Mirëmbrëma. Mesafir tjetër është edhe monitoruesi dhe koordinatori i programit të organizatës jo qeveritare IMPO, zotëri Alban Haliti. Mirëmbrëma zoti Haliti. Mirëmbrëma, faleminderit. Pra në vazhdim e këtyre debateve për komunat, sonte do ta kem kryetarin e komunës së Ferizajt. Kryetar, na flitni cilat kanë qenë premtimet e juaja parazgjedhore për komunën e Ferizajt. Kanë qenë një varg premtimesh, cilat kanë qenë të bazuara në një dokument i cili ka qenë i hartuar nga ekspertë lamive përkatëse. Ka pas një titull strategjia zhvillimore e komunës së Ferizajt për periudhën 4 vjeçare të pushtetit qeveresës, dhe në kuadrët atyre premtimeve, një pjesë të tyre, për kundër asaj që ne kemi trashëgu një bugjet, jemi munduar që të inkorporojmë në bugjetin për vitin 2015 dhe në kornizën afatmesme bugjetore për vitin 2014-2017, të cilat si dokumentet rëndësishme janë aprovuar dhe në kuvendin komunal të Ferizajt. Gjithsesi, do të ketë mundësi të përfshihen edhe në strategjinë e zhvillimit ekonomik të komunës së Ferizajt për periudhën 2014-2017. Një dokument i cili gjerme tani nuk është aprovuar, por është në fazën e diskutimit me kontraktusin që është Universiteti UBT, e të cilët sigurisht në mledhe në ashme të kuvendit, seancën e kuvendit do të paracitet premtimet, dhe do të realizohet. Premtimet, ne në kuadrë të gjitha premtimeve, natyrisht që kemi premtuar që do të bëjmë një konsolidim të pushtetit komunal, i cili në kuadrë të qeverisës do të jetë në shërbim të intereseve të qytetarve, do të punojmë për lehtësimin e jetës të qytetarve, për një infrastrukturë më solide, e cila do të përfshinë vendbanime me ujqyes, me kanalizime, me rrugë, me asfaltime dhe hapje të vendeve të reja të punës, në veçanti në sektorin e bujqësisë, si një element i cili është më praktik dhe më i realizueshëm. Si është gjetë komuna Ferizaj kur e keni marrë ju pozitën e kryetarit? Në çfarë gjendje e keni gjetur? Ne kemi pas disa probleme të cilat janë shkaktu si pasoje krimit të disa borgjeve, edhe për kundrasoj që ligjet tona në fuqi nuk japin mundësi që të kryohen borgje, por me që është punuar pa zotim të mjetëve, natyresht që kanë qenë disa borgje, cilat ne kemi punuar në mënyrë maksimale që të mos jenë penges për realizimin e programit qeveresës, një pjesë të tyre ne i kemi pagu për mes kursimeve që kemi bërë, për mes heqës dorë nga disa pagesa, që të cilat kanë pas të bëjnë me vlerësimet të pronave të paloqme, dhe me disa kontrata për pastrimin e borës, që ne kemi pas një fat që vitin e kaluar nuk ka pas rreshje borë, dhe natyresht që kemi stopu pagesën atyre mjetëve. Si është menaxhuar komuna, si e keni parë jo komunën kur keni ardhë? Është menaxhuar, ka pas keq menaxhim nga para ardhësi juaj, apo si e keni gjetur komunën e Ferizajt? Natyrisht që ne nuk e kemi gjetur në një pozitë të mirë dhe sigurisht që ajo pozitë juaj e vëlletshme është shkaktuar nga pavësia për një menaxhim më racional të komunës, dhe sigurisht që ne kemi punu në mujtë e parë më njerës që të konsolidojmë një pushtet i cili do tjetë me aftësi menageriale. Të i falenderu të gjithë drejtarëve të drejtërive për katëse, ne kemi arritë që t'jemi në zbatushmëri të plot të ligjeve tona në fuqi edhe në kryimin e kushteve për një qasje më të drejt për drejt dhe me transparencë të programeve tona. Faleminderit, do të kalojmë pasaj tek të arritura për nën mujorin e juaj. Alban, zëti Haliti, ju jeni koordinatori programeve të IMPO-s për komunën e Ferizajt, nëse zgaboj. Organizatës. Çfarë gjendje është komuna e Ferizajt? E përmendi kryetari problemet që i ka gjetur, që janë gjetur në komunën nga pararësit tina dhe
menaxhimin e tij, pra premtimet e tij për këtë katërvjeçar? Po, besoj që të dim që pushteti kalon, dhe më thonë, kalon në shumë projekte cilat janë filluar në pasdatim të mjetëve, cilat gjithmonë janë tentu që të arsyetohen për shkak të vështirësive në procedurat e prokurimit, cilat duhet filluar më herët, dhe cilat imponojnë lidhjen e kontratave në mënyrë që të mos mbetet suficient buxhetor. Me gjithë ato ne si jemi, po kemi reaguar gjithmonë kundër lidhjes së kontratave pasdatim të mjetëve, për arsye se kemi menduar gjithmonë se ato janë kundërshtem me interesin publik, dhe nuk ndihmojnë, domethënë, në menaxhimin e mirë të financave publike. Para se të filloj, unë dëshiroj që të theksoj se të dy sonte po vim prej një komune e cila emblemën zyrtore, domethënë, ko ka rrjedh prej një procesi të përcjellë me konflikt interesit. Dhe më pastaj s'po kuptoj cilën emblem. Emblema e komunës, domethënë, emblema zyrtore e komunës në kohën kur është dizajnuar edhe sot përdoret si emblem. Cilën kohë është dizajnuar? Është dizajnuar në kohën e kryetorit Adem Salijaj, edhe qysh në atë kohë është përcjellë me një konflikt interesit, edhe më pastaj për dy mandate rrodhazi të PDK-s nuk është ndërmarr asnjë reagim kundër kësaj embleme. Dhe ne zotit Sfarçi tash, kryeshefi në stacion autobusi dhe deputeti i Parlamentit të Kosovës. Po, e vërtet. Domethënë, pas dy mandateve të PDK-s nuk është reaguar asgjë në drejtim të ndryshimit apo të kërkimit përgjegjësisë për shkak të kontrabandimit të emblemës së qytetit, dhe e njëjtë avaz domethënë ka vazhduar edhe me kryetorin Sforca, nuk është ndërmarrë asgjë domethënë as për emblemën. Çka duhet të ndërmirret? Ju na shpjegoni çka duhet bëhet. Ideja është që jo vetëm të ndërmirret diçka kundër emblemës, mirë po ideja është e luftimi i dukurisë apo i procesit i cili e ka prodhuar emblemën. Për arsye se procesi në përcjellën ka kaluar emblema, domethënë përmes konfliktit të interesit, ka vazhduar dhe është përsëritur edhe në përngjorjet e tjera. Me rrallë, si për shembull rrosti me kompaninë italiane e cila ka marrë domethënë prun komunale në Shfrytëzim. Po. E ka mashtruar opinionin publik në Ferizaj se do ta themeloj kompaninë Kosova Gaz dhe nuk e ka bërë asnjë investim, dhe pas shumë kërkesave për ta kaluar rend ditës dhe ti merrë domethënë pruna komunale për shkak të mos realizimit të investimeve, edhe për 9 muaj kryetori Sforca domethënë nuk e ka marrë një vendim ose nuk e ka kaluar për rend ditën kuvent komunal që pruna ti mirret. Për ta përfunduar, mos kalojmë tek ajo, prit. Si është si menaxher në krahasim me kryetorin e kaluar zotin Sforca? Në përgjithësi. Pastaj do të kalojmë zotin Sforca do të na shpjegojë shumë gjëra. Për të flasësh në përgjithësi domethënë për 9 muajt ju sa kënë, sa është më transparente kryetori i kaluar. Mirë, domethënë fillimi i mandatit kryetorit Sforca nuk ka qenë më i mirë se kryetorit Aliu, por arsyesa kryetori Sforca në fillim ka hezituar domethënë se të komunikojë edhe me shoqërinë civile, edhe me mediat, edhe ka qenë shumë më i mbyllur. Megjithatë, për me mediat nuk e di. Ka filluar domethënë të çosja të ndryshojë, sepse fillimet e qeverisës së tij neve jemi refuzuar në shumë kërkesa për çosjen dokumente publike dhe nuk na është lejuar monitorimi i proceseve të ndryshme, sidomos tek konkurset publike që janë hop, edhe të shumë procese të tjera. Megjithatë, kjo çosje domethënë muajve të fundit ka ndryshuar, edhe IMPU është ftuar domethënë që të filloj monitorimin e intervistimit të kandidatëve që do të konkurrojnë për arsim, shëndetësi apo edhe pozicione të tjera. Këtu po i kuptoj tek konkurset, por po flasim tek paraja. Cila është gjendja? A është transparent zoti Sforca tek prokurimi, po e zëm, po na intereson përgjithësi? Tek paraja publike. Mirë, mendoj se arritur e kryetori Sforca është në ekzekutimi i buxhetit në mënyrë mjaft mirë, domethënë deri tash po mamuj. Ma morë pyetjen për këtë. Ekzekutuar... Ne po pyesim diçka tjetër. Zoti prokurim, zoti Sforca, pra menaxheri i komunës, sa është transparent karshi institucione për OHS suaj? Mirë. Dhe qytetarëve përgjithësi. Flasim për prokurimin publik të komunës së Ferizaj, shumë e thjeshtë albanisht. Po. Te prokurimi publik kemi pasur disa probleme. Zyra prokurimit publik që është fillon mandatit është përcjellë me probleme për arsye se për 9 muaj i kemi 3 shefat të zyrës prokurimit, të cilët janë ndrruar. Dhe kjo nuk reflekton domethënë seriozitet dhe besueshmëri. Për vetë faktin se janë ndrru 3 shefa brenda një periudhe kaq shkurt kohore, lë shumë domethënë për të dyshuar, duke njohur domethënë aktivitetin dhe përgjegjësinë e këtij zyre. Alban. Sa i përket transparencës, neve nuk na është lejuar që të hymë dhe të monitorojmë procesin e vlerësimit të tenderve. Për ndryshe, dokumentet e tenderave, dosjet e tenderave janë ofruar, megjithatë vlerësimi i tenderave. Sipas teje, ka qenë në rregull zoti Sforca? Deri më tash, mbas të tenderve që i keni pa, ka keq menaxhim, ka
diçka që ju keni hetus në OJC, apo jo? Është mjaft problematike, do më thonë që të nxjerrën shash problemet nëse nuk jenë në fozën e vlerësimit të tenderve. Por arsye se aty merret domethënë vendimi prej komisionit se cila operator publik do ta bëjë. Edhim, por ju çka keni vrejt? Prej kënd vështrimit tuaj domethënë ne kemi pas pamundë domethënë që në këtë periudhë vrejmë kësaj fordërime. Do të thotë nuk keni pa. Nuk kemi pa domethënë. Kjo është mirë. Nuk kanë gjetur kësaj fordërime. Po natyrisht që detyrë prioritare e secilit kryetar komune është menaxhimi me përgjegjësi i parës publike. Dhe unë mendoj që në këtë rrugë janë duke punuar mirë dhe me transparencë maksimale. Qasjen në dokumente, unë nuk jam i obliguar që ti ditë të gjitha ligjet, por e kem një zyrë ligjore dhe çdo kërkesë që e ka bërë INPO, unë e kam përcjell në zyrën ligjore dhe në konform ligjeve tona në fuqi këta kanë marrë përgjigje. Në pjesën ku ka qenë transparente pjesëmarrja e tyre në kuadër të gjitha procedurave të prokurimit, këta kanë qenë pjesë rrjellëse e këtyre aktiviteteve, deri aty ku është lejuar kështu në emër të mbrojtjes së sekreteve të ndërmarrjeve konkurruese. Ndërkaq në bazë të ankesave, unë mendoj që ne kemi realizuar përpikri programin e projekteve kështu që kanë kaluar përmes zyrës së prokurimit. Për shkak se edhe ankesat e vogla, bile madje gati asë nuk ekzistojnë në OSHP, tregojnë që ne jemi në një fazë të mirë të zhvillimit. Arsyeja që janë ndruar ato personat ka të bëjë më shumë me çështje pse tre shefa të prokurimit ti ndroni për 6 muaj. Për shkak shikoni, ne un për vete kështu po ju tregoj tash me përgjegjësi plot, ka pas probleme edhe tek personat të cilët kanë pas mungesa të certifikatave, dhe më thonë që nuk kanë qenë të certifikuar, një zyrtare që ka qenë me cilën unë kam qenë jashtëzakonisht i kënaqur me punën e saj, nuk kanë pas asnjë interferencë, as ndërhyrje në punë të prokurimit. Qëllimi im ka qenë që të përzgjedhen firmat që janë konkurente dhe që janë shumë stabile, që kanë dëshmuar gjermë të ne një kualitet në kryerjen e punimeve. Unë jam interesuar që kryerja e punimeve të jetë sipas standardeve evropiane, sepse vetëm kështu ne mund të jemi konkurent edhe në tregun, jo vetëm rajonal, po edhe në atë evropian, dhe ky është qëllimi që ne do të kërkojmë në përmirësim të kualitetit të punimeve. Ndërkaq, në ndërkohë unë kom hap një konkurs të brendshëm dhe fakti që ajo që ka qenë gjermë tani për çështje thjesht familjare nuk i është nështruar intervistimit dhe kam qenë i detyruar me zgjedhje tjetër që ka qenë vetëm në komunë që ka qenë i certifikuar. Zoti Sforca, sa është buxheti, sa për këtë vit keni bërë harxhimin për investimet kapitale? Ai do të jeni edhe ju me 20% apo 30% katastrofale apo keni përmirësim, ju jeni më mirë se komunat tjera? Jo, për fatë mirë, ne në kuadrë të bugjetit që kemi pasë për këtë vit, që kapë shumë ndikun në 23.296.000 euro, ne gjermë tani kemi arrit që ta shpenzojmë bugjetin në 73.16%, që shprejhur kështu në shifra ndikun është 17.591.000 euro, dhe më thonë, ne nuk rëzikojmë asë një projekt qofë nga investimet kapitalit, që kemi pas dikon 9 milion euro për investime, nuk rëzikojmë që të kryojmë dhe një suficit eventual, dhe jam jashtëzakonisht i kënaqur me punën e kryer nga të gjitha drejtoritë dhe nga përkujdesja maksimale për shpenzimet të parave publike. Po, deshet edhe diçka të shtoni? Jo, desha të them që në kuadër të kësaj ne kemi rritë kështu edhe shkollën e inkasimit të tatimit në pronë, domethënë të hyrave vetanake, të taksave dhe të qirave. Po, vlera e inkasimit tatimit në pronë domethënë ka shënuar rritje dhe është një pozitive zoti kryetar. Pozitive kryetari Sforca, në të cilën ne kemi vlerësuar. Nëse më jepet mundësia, deja ndolem tek interesi publik apo menaxhimi i mirë i parave publike dhe tek realizimi i projekteve. Për fat keq, domethënë nuk kemi punë ndonjë ndryshim. Gjatë këtij mandati të kryetorit Sforca, domethënë për këto nën muaj, nuk kemi punë ndonjë ndryshim tek realizimi i projekteve apo investimeve kapitale, kuptimin e realizimit cilësor të projekteve. Këtu e kam fjalën tek pranimi teknik i projekteve. Domethënë vazhdon të ngjet. Kemi pas rrosin e zvarritjes së skajshme të punimeve në rrugën e Xhilonit,
dhe mos përfundimin e bulevardit të qytetit. Janë këtu dy projekte, domethënë ndër projektet më madhore të komunës së Ferizajt, ku pranimi, pranueshmëria teknike, cilën komuna duhet ta bëj pas përfundimit punëve të operatorit, nuk ka ndodhur, nuk ka qenë në nivel të kënaqshëm dhe nuk është kërkuar domethënë realizimi i paraport me projekte. Për shembull tek bulevardi i qytetit, bulevardi ka mbetur i papërfunduar, ku nuk janë vendosur ulset, shpurtat e vërllogut, për më tepër është degraduar edhe projekti me vendosjen e billboardat që nuk kanë qenë paraqitur. Pse janë zarritur këto? Shikoni, nuk mund të ketë pranim teknik derisa nuk ka përfundim projekt. Edhe pa është dashur të përfundohet në kohë. Në rrugën Recep Islimi është një projekt dyvjeçor që vazhdon edhe në vitin e ardhshëm. Është të shtru vetëm shtresa e parë e asfaltit. Punimet janë kryerje sipër dhe këtu s'ka asnjë shqetësim. Pranimi teknik do të bëhet, por do të bëhet sipas përmosave që kërkohen sot me standarde. Rruga Recep Islimi ka, ka filluar në vitin 2013 dhe tash jemi domethënë fund vitit 2014. Po përmbushën 2 vjet. Te pranimi teknik e pota tek bulevardi i qytetit. Domethënë akoma nuk është realizuar investimi edhe dinamika e punimeve që është paraport me projektin për ndërtimin e bulevardit. Për më tepër edhe nuk është përfunduar. Po ju thotë që ndusur... është derisa është përfunduar s'ka mundësi që të bëhet pranimi teknik. Është dashur të përfundohet. Kthehemi e mbajmë një pyetje. Ju tash jeni një person jashtëzakonisht i rëndësishëm edhe në lidhjen demokratike të Kosovës. Keni pas, nëse zgaboj kjo pyetje te kalon pak çështjen e kryetarit të komunës. E keni marrë shtetësinë e Kosovës zotë Sforca? Se ku mbuk kur shtetësinë e Kosovës? Një herë ka qenë në media që ju nuk keni shtetasi Kosovës. Shikoni, unë në komunikimin tim me media kam qenë jashtëzakonisht transparent dhe asnjëherë nuk e kam mbuk shtetësinë. Ne po e bëjmë pyetje. Shtetësinë e kam vetëm njoftimin e Kosovës, nuk kam asnjë problem. E mirë, më intereson se e di që zotë Sforca ka qenë kjo pyetje. Kthehemi tek dhe tek e fundit shtetësi dy feshta kanë jo, gjysa e qeverive. Nuk e thash, a duhet të keni publik? Nuk e thash. Jo, unë e thash në sensin se ju a keni shtetësinë e Kosovës. Nuk e thash unë. Asnjëherë s'kam qenë pa shtetësinë e Kosovës. Zoti Sforca, problemi kryesor i komunave është kanalizimi, ujësielësi, asfaltimi, këto. Ku jeni ju si menaxher i ri në këtë komunë me këto projekte? Dhe sa keni bërë ju për këtë nënmujor tuaj? Ne jemi mirë kështu me këto projekte, për kundër asaj që kemi trashëgu projekte jo funksionale, për shembull, sidomos ato që kanë të bëjnë me kanalizime dhe me një pjesë të ujësillseve, por që me studimin e fizibilitetit për ujra të zeza, kemi arritë që në kryer të këtij fizibiliteti të kemë mundësi për thithet investimeve nga jashtë për trajtimin e ujrave të zeza, për shkak se Ferizaj në një pikë grumbullon 86% të gjitha ujrave të zeza, dhe kështu do t'i afrohemi mundësisë për pastrimin edhe të lumenjve dhe prockave tona. Ndërkaq që për ujësjellëse, ne fal përfitimi donacioneve, sidomos nga qeveria zvicrane, ne tani jemi në fazën e përfitimeve, kështu kemi përfitu projekte edhe për realizimin e ujësjellëseve për disa vise rurale, të cilat gjerë më tani kanë qenë pa ujë të pijes, përmes ujësjellësave, siç janë ato në Bibaj, Fshati Vjetër, Sojev, Dardani dhe Zllatar. Madje për Bibaj dhe Fshati Vjetër janë dy fshatra që janë të lidhura gati me pjesën urbane të qytetit dhe ne po punojmë që veç në vitin e ardhshëm edhe këto probleme të zgjidhen. Jemi në përfundim. Urbane dhe rurale janë pa asfaltuara. Keni shifër të parafort në komunën e Ferizajt? Ne nuk mund të flasim tash këtu për shifrat të sakta. Ashtë me përqindje 20% a ka pa asfaltuar rrugë? Ka disa rrugë, ka rrugë të pa asfaltuara, pjesa kryesore e rrugëve që shpijejnë për Ferizaj dhe në daljet e Ferizajt janë të asfaltuara, madje me nga katër kursi, rruga Brahim Ademi, të falë edhe ekzekutusit punimeve që është një projekt i përbashkët i qeverisë Republikës Kosovës dhe participimit nga pushtetit lokal i yni me gjysmë milioni është në fazën e realizimit përfundimtar, një projekt jashtëzakonisht i mirë, i cili është një nga nyjet kryesore që shpije për Ferizaj dhe kur i bashkangjesim kësaj edhe punimet që do të kryhen vitin e ardhshëm në rrugën Recep Islimi,
Si dhe kësoj në Brahim Ademi, për cilën do të filloj procedura e tenderimit nga qeveria e Kosovës, nga takimet që kom pas me Ministrin e Infrastrukturës, kam mësuar më detalisht për afatet e realizimit të këtyre projekteve, tregon se Ferizaj, sipas rëndësisë gjeografike që ka, do të jetë edhe përfitues i gjitha këtyre investimeve në dobi të rregullimit të infrastrukturës rrugore, e cila për fat keq i ka munguar deri më tani. Ndërtimet pa leje dhe favoret. Ka ndërtime në kohën e zotit Sfarqa pa leje janë duke vazhduar apo i ka ndaluar? Për fat keq ndërtimet pa leje kanë vazhduar dhe pushteti i ri nuk ka ndërmuar domethënë ndonjë hap esencial ndaj pengimit të vazhdimit të ndërtimeve pa leje. Kemi pasur domethënë vetëm një eufori në fillim të mandatit kryetorit Sfarqa ku janë rënuar disa terosa të disa lokaleve përballë kishës ortodokse në qendër të qytetit. Mirë, po nuk kemi vrejtë, dhe më thonë, ndonjë veprem, apo ndonjë indikacion, i cili dëshmën për kushtimin e pushtetit të ri, për ndërprerjen e rënimeve pa leje, kur kemi parasysh se inspektorati komunal i ndërtimit tashmë ka verifikuara mbi 1300 ndërtime pa leje, dhe në anën tjetër, dhe më thonë... A janë të 1300 ndërtime gjatë këti në mujore, apo këtu janë... Nuk janë të trashëguar, dhe më thonë, prej pasur të setutje, me gjitha to egzistojnë si ndërtime pa leje, dhe dhere më tani... Pa janë duke vazhduar tash në këtë kohë? Ko, dhe më thonë, ndërtime që kanë vazhduar, edhe ko dhënje të lejeve të ndërtimit për cila me dyshime, për arsye se nuk përmbushën kërkesat e parafora me ligjin për ndërtim. Për shembull kemi në rrugën Enver Topolli ku kemi dy ndërtesa shumë ofër njëra tjetrës, cilat nuk kanë hapësirën e nevojshme. Janë dhënë në këtë ka vazhduar domethënë leja nuk është ndërprer për shkak të leja domethënë është domethënë mandatin e kaluar, mirë po pushteti tanëshëm nuk ka ndërmarr kurrë domethënë që nëse ka pengohet vazhdimi i ndërtimit të po nëse ka leja është problem. Po nëse nuk është në përputhje domethënë me planin rregullativ edhe me ligjin për ndërtim, atëherë leja ndërtimit nuk ka kuptim. Do thotë ndërtimet pa leje nuk janë dalur në kohën e zotit Sfarqa. Jo, do të thonë ko vetëm disa ndërhyrje të vogla, kisha më thonë më shumë improvizuese ndaj ndërtimeve pa leje, mirë po nuk kanë një çështje do të thonë konkrete e cila dëshmon për kushtim për ndërprerjen e ndërtimeve pa leje dhe respektimin e planeve rregullative që janë shumë e rëndësishme. Zoti Sfarqa. Unë mendoj që nuk është mirë kështu me përgjithësime të flasim për kundër respektit që kam për in, por do të konkretizuar gjërat. Unë flas me përgjegjësi kështu para qytetarëve të komunës së Ferizajt dhe para interesave të tyre që janë të lidhura me ndërtimet. Ajo që ne kemi trashëguar mbi 1200 objekte pa leje nuk është justifikim për të filluar tash në rënimin e tyre të përnjëhershëm, por ne me sugjerimet edhe të qeverisë së Kosovës edhe të ministrive përkatëse kemi prit ligjin bi legalizimet, i cili legjë është aprovu, edhe tash ne jemi në procedurat e evidentimit të tyre, dhe sigurisht komuna këto do të përfitoj, përshkak se do të paguen taksa jashtëzakonisht rëndësishme, të lutem vetëm pak, por e vërteta është diçka që është doshtë t'ju bie në sy edhe organizata vjoqeveritare, që nga ardhja ime unë kam bërë një pjesë të revidimeve të planeve urbanistike dhe të atyre që kanë të bëjnë me rregullimin hapsinor, sidomos për zonën 1 dhe 2 të qytetit, duke rrit koeficientin e ndërtimit dhe etazhitetin, duke ju kriju mundësi dhe favore investuesve të ndërtimor, në mënyrë që të jenë përfitues edhe komuna edhe investuesit, për shkak se në praktikat e gjatanëshme në emër të investimeve dhe të ndërtimeve pa leje, dikush ka përfituar në tavolinë, ndërka që unë dëshiroj që këto të legalizohen dhe të përfitoj komuna, dhe jo individet që punojnë në për institucionet. A ka ndërtime? Unë them me përgjegjësi të plotë që mund të ketë vazhdime, por vazhdime që nuk janë të kontestueshme, por që nuk ka asnjë dyshim që dikush ka dhënë dikun ndonjë leje që nuk do të kishte mundësi, për shembull, ose që si ka plotësu kushtet. Por me dhonë leje ndërtimit, pikërisht domethënë qendran, janë dhonë leje ndërtimit, natyrisht i japin leje në bazë të plotësuar domethënë kriteret e parapora me ligjin për ndërtim dhe planin rregullativ. Për më tepër unë dëshiroj ta sill një gjë shumë konkrete, e kemi domethënë sa të kullën në qendër qytetit, e cila është një objekt, çfarë objekti është? Pa leje, i cili nuk është në përputhje me planin rregullativ për zonën e, për më tepër ajo asnjëherë nuk është funksionalizuar si një sa të kullë mirëfillt. Do të thonë vetëm është ndryruar në një objekt të panevojshëm, i ndërtuar në prun komunale, edhe për maketë edhe pa leje, ndaj të cilës nuk është ndërmarr asnjë hap. As për funksionalizimin e saj dhe shndrimin në një sahat kull,
ashtu si që i kohijet, t'i apë edhe pomin e duhur qytetit, mirë po asë nuk është rënuar dhe ne qysh në fillim kemi kërku rënuar. Qka është bëmë e Hekurudhe një problem që shpesh në media e shumë, zëti kërëtar? Hekurudhe është një problem jashtëzakonisht i madhë në komunën e Ferizat, ku humbin jetën njerëzit? Ju keni të drejt, por pranë Hekurudhës gjendet edhe Sad Kula, kjo që e tha zëti Aliti. Mendoj që aty është një objekt i cili nuk bie absolut në harmoni me objektet tjera që janë në afërsi. Është një objekt dhuratë, kështu çfarë dhuratë nga investuesi, nga investitori i cili ka qenë ekzekutues i punimeve të nënkalimit, një objekt i cili asnjëherë nuk është legalizues, për të cilën s'ka leje dhe i cili është jo funksional. Unë kam dhënë një urdhër që të rënohet. Gjermë tani ne nuk kemi pas, i ka kalu mandate asoj firmës që ka qenë për rënime, ndërkohë kemi bërë një përzgjedhje dhe shpresoj që do ta rënoni. Kjo do të rënohet, kjo do të rënohet sikur se çdo objekt tjetër. Si quhet objekti? Që... Sad Kula. Sad Kula do ta rënoni. Kjo do të tymoj për fjalë. Sigurisht ka madje ka edhe një urdhresë të cilën e kam lëshuar këtë, cila pse punëtorët e ju nuk e urdhëresë, nuk e ja zbatohet. Ajo është një procedurë për zbatim, për zbatim. Kthehemi pak tek, është vetëm më tepër një luftë kështu, po shkak se po shoh që Alboni e din këtë problem që ka rënuar dhe më shumë dëshiron që t'i atribuohet merita tashin, po zotan unë e kuptoj. Kështu jo, qëllimin e mirë nuk besoj që është çështje merita, është jo se meritore, por më shumë është çështje. Ne jemi përgjegjës kështu. Alban, çfarë shërbimesh janë në komunën e Ferizat sot, në ditët e sotme? Ofrimi shërbimeve, ofrimi shërbimeve komunale, përveç defekteve që i gjetet disa tek lejet, tek disa probleme, po ashtu edhe të arriturat, premtimet, cilat janë shërbimet në komunën e Ferizat? Është ma mirë tash, apo në kohën e zëtë Velje? Mirë, dhe me thonë, ne si jemë, po e kemi mundësinë të bëjmë krasime, përshkak se ne veprojmë edhe monitorim edhe punën e komunave të tjera. Po. Krasime komunat e tjera, dhe me thonë, administrota komunale në Ferizaj, është funksionale, përveç se është e mbi ngarkuar. Do të thonë, çysh fillim kemi kërkuar që cvoglohet, do të thonë. E kanë mbi ngarkuar zoti kryetar, zoti Sfarça kanë mbi ngarkuar administrator. Pastaj që e ka gjetë paksa të mbi ngarkuar, mirë po edhe kë ka vazhduar, kanë mbi ngarkuar me një numër të kontratave mbi vepra, apo që tash po paraqiten si kontrata për shërbime të veçanta, dhe ndaj kësaj do të thonë ne kemi dhënë vërtet në ku, se nuk është mirë do të thonë që personat caktuar të kontraktuan për ofrimin e shërbimeve të veçanta, kur e dim se ato llojet kontratave janë të ndaluara me ligj. Në anën tjetër, domethënë ofrimi i shërbimeve komunale, administrata është funksionale dhe ofron shërbime të shpejta, përveç se kemi vrejë domethënë ngjecje në ofrimin e shërbimeve online. Për shembull, disa komuna të tjera kanë filluar e kanë lansuar projektin e dhënies së certifikatave përmes postës më herët se komuna në komunën e Ferizaj për një dokument dy orë. Jo. Nuk ndodhë dhe me thonë komunën e Ferizaj që të pritet për marrën e dokumentat dhe gjendje civile. Plasën për ndërmarët publike që ju i kini në menagjim, bifurkacioni, pastërtia, stacioni autobusave dhe tjera që. Cila është gjendje atyre dhe si po funksionojnë? E pytja njëjtë për juve zëtë? Kështu të gjitha ndërmarët publike... Pasi s'keni që atë shtoni, pasi Alboni e shtoj për komunën e Ferizaj se cilat janë shërbimet, pra janë pozitive. Po, veç me përjashtim që ne kemi bërë kështë aplikime online dhe gjitha ato realizohet me postës. Alboni e tha që është ma mirë se në kohën e zëtë Italijë. Po, dhe sigurisht që ne do të me avancu politikën zhvillimore kështë dhe qeverisë, por që kompanitë publike në krasim me gjendin qëfar ne i kemi gjetë, mendoj që nuk do të me qenë me postë ndë një dioptë. Dioptri të veçantë, por vetëm e konstatu këte, sepse ne kemi gjetë një gjendje në stacionin e autobusave ku nuk ka qenë i regjistruar mas pari si një ndërmarrje publike, ka pas vetëm një vendim që njihet si ndërmarrje publike, ndërka të gjitha procedurat tjera janë zhvillu vetëm në mandatin tim, është punuar pa gjerologari, pa verifikim të pronës, pa pronësi të pronës edhe të objektit, dhe ne kemi sanu gjendjen, kemi bërë edhe investime bashkë me një donacion që kemi përfitu nga Caritasi për rregullimin e disa hapësirave aty, edhe mendoj që ajo është një nga problemet më të zgjidhura brenda këti mandati qeverisës prej 9 muajve, dhe ajo që ne kemi gjetë në pastërti ka qenë gati para falimentimit,
një gjendje që ka pasur të bëj me mungesë totale të pastrimit të qytetit, me borxhe të akumuluara dhe me një menaxhim jo të mirë, madje edhe vetë në brendësi të ambienteve të pastërtisë ka pas një shikim jo të mirë, i cili i kanë gjatë kështu më shumë një deponi të mbeturinave edhe pse ajo s'ka qenë aty. Dhe ne kemi arritë sot që ta kemi një situatë jashtëzakonisht më të mirë, duke ndrua edhe stafin përgjegjës menaxhues, i cili ka dhënë rezultate, sikurse në stacionin e autobusave. Në bifurkacion, ne jemi në harmoni kështu me politika zhvillimore në përgjithësi që zhvillohen në Kosovë, por që kemi avancu shumë, sepse kemi përfitu tash edhe një program për rregullimin e rrjetit të ujësjellësit, edhe në qytet, por edhe në viset rurale, dhe mendoj se këtu jemi më mirë se që kemi qenë, por që jemi akoma larga soj që farë ne synojnë. Sa është pastërtia në komunën e Ferizajt? Pastërtia është jashtëzakonisht e mirë në raport me atë që ka qenë. Ne po flasim vetëm në krahasime, ndërkaq akoma ne mbetet shumë kështu për të bërë, por që mendoj që nuk jemi larg plotësimit të gjitha standardeve që fari duhet një qytet i zhvilluar. Për shëndetësinë, para se të kalojmë, do shkojmë me një pjesë të marketingut, pastaj kthehemi. Shikues të nderuar, shkojmë me marketing dhe kthehemi në pjesën e dytë të emisionit Puls për komunën e Ferizajt. Shikues të nderuar, u kthyem në pjesën e dytë të emisionit Puls ku jemi duke diskutuar për komunën e Ferizajt. Pra si është duke u menaxhuar kjo komunë, cilat janë problemet të arriturat e kësaj komune. Alban, dhe ndëgjuam kryetaren për ndërmarrjet publike, bifurkacioni, pastërtia dhe stacioni autobus. Sa ka nepotizëm, familiarizëm në për këto institucione? A ka vazhdu avazin e vjetër si që ka pas kryetari komunës më herët, që ka qenë Zoti Aliu? Fatkeqësisht, ndërmarrjet publike janë pika më e ndihshme në për menaxhimin e komunave, dhe për fatkeqësisht që në vazhdimësi dhe më thonë për periudhën në cilën ne po i monitorojmë punën e komunave, ka vrejtë se ndërmorit publike janë shëndruar në arena të revonqeve, mes partive politike, cilat kure fillojnë mandatin e ri, bojnë largime në stofit cili ka qenë duke shërbyer, dhe sjelin do me thonë stofin e ri cili është besnik ndaj partisë cila ka morë pushtetin. Ferizajt do me thonë i kemi tri ndërmorit publike që për fat keq do me thonë kanë kaluar në për procese të reja, do me thonë cilë të kanë nështruar procese të reja të konkursët për pranem, si do mos në burtet e drejtarve, cilat janë për cilë me praktika klienteliste. Qka në kuptan se klienteliste është parti, shok i shoku, dosti, biznes, që to, në spikone? Po, e pora, dhe me thonë, në për të tri ndërmorit publike, burdet e drejtarve janë zhjellë në për procedurat cilat kanë leon shumë për të dëshiruar. Konkursi, dhe me thonë, institucioni kush konkursi... Kush është në për ato burde? Në për ato burde janë zhjellë kryesisht njerëz të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Madje, dhe më thonë, në për disa burde kemi edhe kryetor të nëndegve, apo edhe kryetor të nëndegve në për qytetve në për fshotra. Kjo, dhe më thonë, dëshmën që burde të ndërmorjeve publike janë të politizuar dhe nuk e kanë respektuar, dhe më thonë, procedurat dhe kriteret e parapora me lizin për menaxhimin e ndërmorjeve publike. E keqja e kretë kësoj është se logjika e menaxhimit ndërmorjeve publike, pavarësisht disa arritje që kryetori i theksoj, që janë bodën me thonë të ndërmorja publike stacioni autobusëve. Pavarësisht arritjet, logjika e menaxhimit do me thonë kanë bëjtë njëjta. Për arsye se Ordja e Lidhjes Demokratike të Kosovës në pushtet në Ferizaj, ka bërë që bordet e drejtarve t'i takojnë do me thonë me automatizëm njerëzve të LDK-s. Për më tepër, do me thonë, kemi vrejtë edhe emrimet figurave cilat kanë qenë eminente, do me thonë, ose figura unifikuse më rëna Lidhjes Demokratike. Për shembull, Zotin Adem Salije. Për shembull, kryeshefin i ekzekutiv të ndërmorjes publike stacioni autobusëve, Zotri Adem Salijaj, apo edhe... A ka dhënë dorë që Zotin Salija nuk ka dhënë Zotin Kryetar? Jo, ka dhënë. Im po ka kërkuar, do me thonë, qysh fillim që Zotri Salija me përzjedhën e ti si deputet ta publikoj dorëheqen, kemi po 2 ose 3 muaj pas përzjedhjeve, pas certifikimit rezultateve zgjedhore, që Zotri Salijet mos e publikoj dorëheqjen e tij, dhe ne dhe me thunë kemi qenë dilemë, për këtë arsye i kemi drejtuar edhe një kërkesë për qasjen në listën e pagave për 3 muajt e fundit, dhe me thunë, në stacionit autobusve. Fatkeqësisht, stacionit autobusve nuk ka posë guxim që ta protokolloj kërkesën, ka refuzu që ta protokolloj kërkesën tunë, dhe nga ka sugjeru që kërkesa ti drejtuat
komunës së Ferizaj, ndërsa ne kemi parasysh se stacioni është ndërmorje publike Kostolfin e vetë menaxhues dhe duhet t'i pranoj kërkesat. Për këtë arsye kemi ngritur domethënë edhe shqetësimin se zotri Salia ka pranuar domethënë po dy poga nga buxheti i Kosovës, duke filluar me pogën e tij si kryeshef ekzekutiv dhe pogën e deputetit, por deri sa nuk publikohet lista e pogave, dyshimi mbetet. Në të kundërtën, nëse publikohet Vës thoni se ka nepotizëm dhe klientelizëm rreth për ndërmorjet publike. Përveç për zgjedhjes burdeve drejtorëve, të cilat kanë kaluar përmes konkurseve të manipuluara apo përmes konkurseve jo të hapura dhe jo transparente, kemi vrejë domethënë edhe mbi ngarkesë me staf tjetër ndërmorjeve publike. Për shembull, vetëm në kompaninë publike Bifurkacioni llogaritët janë punësuar rreth 20 persona me kontrata mbi vepër, dukuri cilën kryetori kishte premtuar se vëzhgon të zgjedhurë se do ta luftoj dhe nuk do të lejoj kurse që të aplikohet. Kryetor i morë disa kritika për nepotizëm dhe klientelizëm në këto tri ndërmarje publike. Kështu, me të marë mandatin, ne kemi marë kështu në përkujdesje kështu edhe kompanit publike, por që në fakt të gjitha komisionet e aksionarve e kanë përfundu mandatin e tyre me pushimin e mandatit të kuvend, të kaluar. Dhe ne në përzgjedhjen e antarëve të rritë, komisionit aksionarëve, kemi qenë krejtësisht transparent. Këtë, dhe keni vendos pjesëtorët e LDK-s? Jo, nuk është e vërtet. Ne kemi pas një vendim i cili është aprovu me shumicë në kuvend dhe janë propozu aty për aty njerëzit për komisionin aksionarëve, cilët e kanë vazhdu procedurën e tyre në harmoni me ligjet tona dhe kanë bërë përzgjedhjen e bordeve. Ju e keni shumicën? Pas monitorimit në kuvend, të lutëm, jeni ne po flasim për respektim procedurave. Po. Janë monitoru puna e bordeve dhe natyrisht komisioni aksionarëve kanë qenë të pakënaqur me punën e tyre dhe fakti që tash flitet kështu për emra të mdhenj nuk është mirë, kështu që të krijohen përshtypje sikur kemi të bëjmë me njerëz që nuk i njohim, sepse jo skoli dhe pa marr parasysh sa është i madh sekretar, jemi para publikut. Jemi para publikut, unë për secilin do të flas me përgjegjësi. Jam shumë mirënjohës dhe falënderues për gjithçka që ka bërë zoti Adem Salihaj në konsolidimin e ndërmarrjes publike aty ku ka qenë. Dhe nuk është mirë që ai është demonizuar kështu figura e tij. Nuk kemi duke e demonizuar. Jo, po, se nuk ka nevojë tash të bëhet temë një individ ose për shembull tjetri që është në pastërti, pavarësisht se ka ushtruar funksione me rëndësi, ai ka një aftësi menaxheriale dhe është duke menaxhuar punën mirë. Unë nuk nisem nga hipotekat e së kaluarës, kush kur ka qenë, ose qka ka qenë, ose të flasim tash për shemull, se edhe ajo i atribuat zotit Adem Salihaj, edhe emblema qytetit e tjera, që s'ko nevoj ne të kthejemi në historirat kaluara, sepse kemi probleme shumë atransishme edhe shumë atë mdo, edhe nuk ko nevoj që të merëm me një farë embleme që ku me di shfar nostalgjie para qëtë të albumit. Në përtu në plëcisë, nuk është njërë të merëm me të kaluarën, një po logika dhe primit në të kaluarën, po na përsëritet dhe ndetit e sotme. E njëjta logjikë e ndërrimit apo zëvendësimit të bordeve të drejtorëve të ndërmorje ka vazhduar edhe në mandatin e kryetorit Sorça. Po ti kundër tregon nëse kanë qenë të mirë burrë, që kanë menaxhuar situatën mirë ose që s'është dosh mundru. Po për na kundër, unë po flas për çka dosh mundru ata. Por kundër vënë publikisht ato, ata nëse mendojnë që dikush ja ka kriju një padrejtësi, janë gjyqjet do shkojnë të tankojnë. Po për kundër që bordet e edhe sigurisht që kanë të ndërmorjeve publike të tempo, po kaluara institucionet. Për kundër që bordet e kaluara, domethënë mund të kenë pos apo mund të mos kenë pos performancë të mirë. Përzgjedhja e bordit të drejtorëve është e përcaktuar me ligjin për menaxhimin e ndërmarrjeve publike. Edhe pse Komisioni Komunal i Aksionarëve është përzgjedhur domethënë në mënyrë transparente, për arsye se i delegon kryetori përfaqësues të vet dhe kuvendi, tek përzgjedhja e bordit të drejtorëve duhet të respektuohen institucioni i konkursit. Për zgjedhja e zgjedhur në konkurs. A janë zgjedhur gjithë në konkurs, por konkurset kanë qenë të kurdisura ose të manipuluara? Për ndryshe nuk ka mundësi. Në cilën formë? Në cilën formë, për arsye se Komisioni Komunal i Aksionorëve dominohet prej njerëzve të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Konkurset nuk hujnë qenë të kurdisura, sepse ka ligj për hapjen e konkurset. Janë edhe kriteret që do të përdoren. Konkurset janë hapur, mirë, por nuk janë respektuar. Domethënë institucioni i konkursit në vazhdimsi. Nëse vlosim për bordet e ndërmarrjeve. Paraprakisht flitet që gjithmonë, por sa është nuk janë respektuar. Kthehemi tek shëndetësia, çfarë shëndetësie ka Ferizaj, komuna e Ferizaj? Po shëndetësia në komunën e Ferizaj sigurisht në për gjitha komunat, domethënë është nuk është në gjendje të mirë. Kuptimin e mos ofrimit, domethënë problemeve të cilat po përsëriten vazhdimsi dhe dëgjohen pothuajse në çdo diskutim, domethënë mos ofrimi i bornave ka për mi, ja, ato nuk i takojnë komunës, është Ministria Shëndetësisë. Përgjithse, po. Po flasim për stafin, për punën,
është rrit volumi, apo është zvoglu, si keni monitoru dhe këtë? Po, e kemi monitoru edhe këtë segment. Kryetori Sforca me të morë mandatin, do me thonë, në vitin 2013, ka prezentuar, do me thonë, kësha me thonë... 2014. 2014, kësha me thonë se ka prezentu një zgjidhje që në fillim është dukur, do me thonë, si kreative. Mm-hmm. Për mes një marveshje me Karitas Kosovën, ka punësu dikon rrëth 80 persona në sektorin e shëndetësisë, që në fillim është po, do me thonë... Staf mjekësora... Po, staf mjekësora dhe në DIMS. Me gjitha të, im po ka dhonë edhe vritjet e vetë edhe në këtë proces. Në për qendrat mjekësisë familjare, po, jeni duke... Në qendrat e mjekësisë familjare. Kjo është mjekësisë... Do me thonë, është rrit numri i të punësuarve, në këtë njërë në kuptuar, do me thonë, në automatizëm, se janë rrit edhe kapacitet, por ofrim të shërbimet. A janë punësu njerëz që duhet, apo keni edhe këto dyshime, si zakonisht në çdo punësim në komunën e tij? Pikërisht, do me thonë, problemi me këto punësime edhe me këtë marrëveshje që komuna e ka me Karitas Kosovën, është mënyra e punësimit të stofit, ku janë ngritë, do me thonë... Keni dyshime edhe këto? Ko e emra, do me thonë, që janë përdur, edhe se janë përzjedhur njerës cilët i takojnë Lidhjes Demokratike, apo edhe partive cilët janë në koalicion me Lidhjen Demokratike, dhe që qeverisin me komunën e Ferizajt. Kryetar, e përmendi Albani që mjekësia në komunën e Ferizajt është, pra janë punësuar dikun rrëth 80 persona dhe sa është përmirësu pra gjendja në shëndetësi? Kështu soj të kanë marveshës me Karitas Kosovën, në e kumë trashëgu një marveshë, që ka qenë nënshkruar në kapun shteti para prakë, që ka pas të bëj edhe me aktivizimin e qerdhës për fëmijë në lagjën e re, edhe sigurisht që unë kam qenë interesuar që të ofrojmë shërbime më cilësore në lëminë e shëndetësisë, dhe kam qenë shumë krenar që për një kohë Ferizaj ka qenë një vetmi qytet në raport me gjitha qytetet e Kosovës që nuk ka pas asnjë mjek të papunë, dhe mendoj që ka të arritura që janë shënuar këto, në shëndetësinë e kemi përmirësu gjendjen edhe në shërbime, po edhe në infrastrukturë, kemi arrit që të kemi edhe ekipe mobile të cilat do t'i vizitojnë të sëmurët në për shtëpi të tyre, kemi aktivizu qendrën e emergjensës, e cila tash ka pas edhe një investim plotësues, e cila do të lidhet me spitalin atë, edhe me përmes një ashensori, cili është investim komunal. Po ashtu, kemi përfituar edhe donacione tjera nga Karitas Kosova, edhe automjete kështu për hemodializ, edhe automjete autoambulanca. Po ashtu, kemi investuar edhe në furnizimin me karrika stomatologjike dhe me rentgen, ndërkaq që një arritur tjetër është që kemi aktivizu një numër të madh të punkteve shëndetësore të cilat kanë qenë të boshatisura, edhe pse i kanë plotësuar të gjitha kushtet që me qenë në për qendrat të mëdha lokale, kështu të fshatrave, por që këtu do të bashkangjitur edhe atë që ne kemi ndërtu një qendrë të mjekësisë familjare në fshatin Komoglave, cila është në përfundim të punimeve, dhe sigurisht që do të punojmë në vazhdimësi për përmirësimin e kushteve dhe ofrimin e kushteve njerëzve sa më afër që janë aty. Dhe kjo do të ndodhë kështu edhe me ndërtimin në të ardhmen edhe të qerdhëve për fëmijë për disa qendrat më dha, në Komoglav, në Greme e tjera, të cilat janë në fshatra të cilat kanë gati më tepër se nga 10.000 banorë, dhe mendoj që do të koncentruar investime aty. Për fatkeq Ferizaj akoma vuan për mungesën e një shtëpie të pleqve, sepse tash me zhvillimin e jetës kështu mbi bazat të zhvillimeve të shpejta teknike dhe teknologjike, pleqë tonë sigurisht që kanë nevojë për një përkujdesje kështu më të mirë. Alban, dëshiro të shtoni se kam pyetjen tjetër, po diçka? Tek shëndetësia, do me thonë, unë thashim po e ka vlerësuar në fillim ngritjen e kapacitetit me staf mjekësor në përqendrat e mjekësisë familjare. Megjithatë, kalon shumë për të dëshiruar procesin nëpërmjet të cilit punëtorët mjekësor janë përzgjedh, por më tepër edhe ndryshimet e pozitave, domethënë të drejtorëve të ÇKMF-ve, të cilat pothuajse të gjitha në komunën e Ferizajt janë nënshtruar ndryshimet, edhe në i njëjti kriter është aplikuar, domethënë njerëz të ofruar në pushtetin janë ngrit edhe ju është dhënë pozita drejtuese në përqyrë. Na thoni, kur thoni ju përmendet shumë pushteti, keni emra konkret që për shembull në LDK, nga LDK-ja, po familjar të zëtit Sforca, shok janë punësuar personalisht në një organizat, në një, pa marë parasysh që ka i takon komunës?
Thuj me emna, apo për shemb, për shembull, nuk kisha dhënë shumë me thonë me emna, por do ta jap një shembull konkret. Jo, Alban, kemi... dëgjom, dua ta dinë se dikush i LDK-s e ka babën të punësuar pasi ka ardhur kjo vllahun motrën. Po, thuaj me emna. Absolutisht. Për shembull kemi pas lëvizjen e asambleisit Abdullah Hoxha nga Partia Demokratike e Kosovës në Lidhen Demokratike të Kosovës, i cili është asambleist dhe në të njëjtën kohë ka funksion në kompani në ndërmorrjen publike. Bifurkacioni. Tjetër. Kemi edhe emna të tjerë, domethënë bifurkacion që lidhen me mbiemnat e drejtorave komunal, siç janë mbiemni Grainca apo edhe mbiemnat të tjerë, siç është mbiemni Çerkini, shefi Muhamet Çerkini, shefi i grupit asambleze të Lidhjes Demokratike. Shefi i grupit asambleze. Tjetër në mjeksi. Në mjeksi domethënë ka ndryshime të kush i LDK-s në mjeksi që ka ardhur për shembull. Po, nuk, ideja është shumica e mjekve, do më thonë, cilat janë të LDK-s. Janë të LDK-s. Pa morë parasysh, amrat, edhe pozitat drejtuese, do më thonë, në përqy KMF, të janë dhënë për parësi njerëzve cilë kanë qenë të ofur, ose kanë dëshma fërësi. E keni politizu ka shumë komune, zëtë kretarë, pe që keni ardhur? Po, që se i referu e miksoj që po thëtë Alboni, kështu, a mënyrë krejt përgjithësume, pa të regu fakte konkrete. I tha disa emra. Po, mund të përëzem, krejt dhe pëse i thëtë këto. Kështu, unë për du mi sëqaru. Për shembull, Abdullah Hoxha është një veprimtar i Lidhjes Demokratike që ka qenë edhe kandidat për deputet një mandat kalum. Ajo është thynë partinë e vetë ku ka qenë për para dhe s'ko kështu kur gjithë keqe këtu. Ka qenë nga një marrëdhënie punës, është transferu në tjetërën për shkak nevojave që unë e kom vlerësu që duhet në dobit kompanisë. A po të kërkuam favore, zëtë kërëtar, që ti bënë i këtë? Nuk ka asnjë rast, asnjë rast të vetë dhe... që kërkuen. Ndërka që tek mbiemër Grainca, kë e përmeni pa e specifiku, nuk është mirë që të flitet kështu në përgjithsi, përshka këse ka të bëj me vajzën e zëtët Faj Grainca, e cila i ka kry studimet në Itali, ka qenë bursiste e komunës e Ferizajt, edhe unë kom bërë një ftesë publike të gjithë ata që kanë qenë bursiste të komunës, ku do që kanë kry studimet jashtë vendet, të paraqiten edhe të bisedojnë për rregullimin edhe gjetjen e mundësive për statusin e tyre të punësimit. Vetëm sa ajo është punësuar, a ka edhe tjerë? Po, nuk ka ndonjë paraqitje të tillë. Unë jam i gatshëm që edhe këtu përmes jush shtiftoj në mënyrë që ne mendoj që dijet e morra jashtë vendit pa qëllim për të fyer këta që studiojnë në Kosovë ose në Ferizaj, janë më konkurrente kështu për bën favore kryetari apo jo? Kryetari po mohon çdo gjë. Nuk është e vërtetë. Po flas me argumente, po nuk ka. Po emra të cilë të ngretën, domethënë të shkruajnë në afërsinë me Lidhjen Demokratike. Edhe kështu, tash unë të t'ju them edhe një fakt tjetër. Fakti që unë e kam mbi emrin Sforca. Kështu, do të gjen njëri për shembull ose cili do të thotë që unë e kam punsu ti kanë me mbi emrin tim. Sado që nuk garanton kërkush edhe nuk është rregull që tash të gjithë të tjerët të jenë ata njerëzit më fatkeq që e kanë mbi emrin tim. Për shembull, unë do të punoj, nuk po kërkon domethënë që diskriminohen. Jam i barabartë për të gjithë. Nuk është kërkesë domethënë që njerëzit që kanë mbiemrin Sforca apo Grainca diskriminohen, nëse ata kanë domethënë kapacitete edhe e meritojnë vendin e punës, atyre duhet t'i jepet përparësi ta marrin. Megjithatë, konkursi nuk është respektuar. Alban, ko institucion të konkursit përmes cilit ta janë pranuar. Për shembull, Alban, gjithë janë pranuar me konkurs. Absolut, edhe kryetari i komunës nuk ka qenë asnjë antar, as i komisionit për intervistim, edhe as nuk kum pos asnjë çështje as ndërhyrje në përgjithësinë e tyre. Jo, madje edhe komisionet komunale taksionorëve, domethënë shpesh janë anku, për shkak se ka pos domethënë për shembull vetëvendosja është e pranueshme në për disa komisione komunale taksionorëve, cilët janë llogaritën si pronor të ndërmorrjeve publike dhe cilët bordet e drejtorëve duhet i japin përgjegjësi për konkurse dhe për njerëz cilët i pranojnë, cilët domethënë kanë pasur presion për t'i pranuar njerëz cilët vinë nga Lidha Demokratike, cilët zakonisht janë favorizuar dhe janë shpërblyer me punën. Falënderoj për këtë që ma kujtoi. Kjo tregon që ne s'kemi pas interferencë për shkak se me vetvendosjen ne nuk jemi në koalicion. Edhe fakti që ata janë në tri kompani publike të qeruar këtu në sinin koalicion. Tregon për vetëvendosja më vonë vetë është anku, nëse ne cilët kanë ardhur. Madje rosti i fundit më konkret është që një antor i vetëvendosjes, i cili është Komisionin Komunal Taksionor në stacionin e autobusëve, nuk i është dhënë çosje në listën e pogave, të cilën edhe ne kemi kërkuar për 3 muajt e fundit. Se cila është arsyeja që nuk ka ndonjë arsye, domethënë ai ka shprehur kështu shqetësim të hapur. Se nuk i është ofruar, madje ajo është domethënë konsideruar si pronori ndërmorrjes. Apo i krijon LDK-ja PDK-s favore dhe PDK-ja LDK-s. Është vërejtë, domethënë edhe kjo nuk jam
Për shembull, e patëm rrosjen e Kosovagosit. Kryetori ka posë, edhe kuvendi komunal i ka posë gjitha arsyet që kompanisë Kosovagas t'ja merë prunën komunale e cila i është dhënë mandatin e kalumë. Dhe më thonë nga PDK-ja. Pse nuk po bëhet? Nuk e di, ndoshta kryetori është më mirë që kryetori ta sjellë. Po, favoret që kemi biseduar, ju lutem, shikoni. Ne këtu në përgjithësi dhe unë personalisht jam shumë interesuar që të gjitha atyre që janë dhënë prona nga pasuria publike e komunës, që të shqyrtohen një për një, se a janë të dhëna kështu sipas kritereve dhe a e kryjnë funksionin e tyre për çka janë të destinuara. Dhe ne kemi formuar një komision i cili ka përfunduar punën, kam një raport në tavolinë, ku është i përfshirë edhe Kosovagosi, dhe ne nuk kemi dashur që vetëm njëra nga këto të bëhet temë diskutimi, siç po bëhet tash Kosovagosi, por në parim të diskutojmë për të gjitha pronat. Edhe unë ju garantoj që kjo do të ndodhë në seancën e ardhshme, do t'ju merret këto sepse komisioni ka përfunduar punën. Unë nuk dëshiroj që të sundoj me këtë vend, por duam me qeverisë dhe njerëzit që qeverisin, mi sjellin raportet, unë veproj sipas raporteve që i kam. Shembulli i Kosovagosit ka qenë një prej shembulleve më eklatant. Është diskutuar. Ne keni thënë investitor Alban, më keni thënë se janë bë favore gjatë bisedës. Çfarë favore kanë bë LDK apo DP? Është diskutuar për këtë në kuve. Jo vetëm për këtë, për shumë gjëra. Po rosti por për shembull e cilin ngrit, domethën dilemën e favorave është edhe kalimi i buxhetit për vitin 2015. Kemi po që Partia Demokratike e Kosovës e ka votu buxhetin e... Po është e drejtë. Po është e drejtë, dhe me thonë, po zakonisht opozita, dhe me thonë, ngrej dilema dhe ban debate dhe kundërshtën. Por nuk e ka kundërshtu kësa here. Kretore, edhe në të dreja e ka votu për para, po shembuj. Ta përvëndaj. Kretore, për shembuj, nuk ka deshtë, ose nuk ka tregu vullnet, që një kompanije, një investitori shumë jo serioz, i cili ka mashtruar opinionin publik në Ferizaj, madje edhe vetë komunën e ka mashtruar me marrjen e prunës publike dhe imponimin e tij si operator, për arsye se janë dhënë favore të shumta, janë hes toksa atë investitori. Kush është ai? Është Kosovagosi, i cili ne ka sjellë domethënë Partia Demokratike, i cili kërkosh nuk e njeh. Edhe është shumë e pavarësisht në çik. Ky pushtet vazhdoi të mos jam merr pronën komunale. Alban, ti po flas sikur ka ndodhur diçka. Është në procedurë po flas, unë po them që kam humor. Ai është dosh 9 muaj që ti. Edhe ti e din që kam humor edhe për çfarë po flet. A është dosh 9 muaj domethënë që ti merret prona në investitori jo serioz, e cila ka mashtruar opinionin publik. Edhe komunën. Ku nuk shkruan se do të më humor për 9 muaj. Unë po them se nuk i ka realizuar komisioni. Ja i ka filluar investime, ka bërë investime. Alban, diet kush është mbrapa asaj kompanie? Po, kemi po do me thonë, edhe gjatë debotit në kuvend, sa është diskutuar, im po ka kërku që të vendose si pika e randi ditës, pse do me thonë të ipet mundësia një investitori që të luaj me opinionin publik edhe me komunën, të merë prunë komunale, shfrytëzim, dhe pas taj kënë investaj. Sa është ajo prunë e madhe, kryetar? Sa është vlera? Sa është ajo prunë? Sa është me hektar apo? Nuk është çështje domethënë e hektar, dhe i është dhënë një prunë domethënë në prelez, megjithatë i është dhënë hapësirë, janë largu toksat, i është dhënë hapësirë që të fillojë me instalimin dhe i është garantuar konsumatori, që ai do të fillojë me instalimin e ofrimit nxejmës me gaz. I është garantuar konsumatori, janë dhënë gjitha parakushtet për filluar investimet, edhe tash ai domethënë është zhdukur pa asnjë gjurmë. Në fakt kompania nuk ka përfituar asgjë, prona publike është atë. Ne kemi me marrë një vendim për me kthy në menaxhim të komunës, atë s'ka kurrë çështë. Po, do të thonë të bëhet më ja cilat janë favore ti kur flesh për favore. Janë hesur toksat. Trego çka far favore. Janë hesur toksat. Por tash me pas favore ne nuk e kishum dërgu lëndën për prokurori, për shembull të objekteve me koncesion. Cilat janë ato objekte? Për shembull objekti para policisë, pronari ekzekutuesi punimeve është në burg për këtë punë. Po të tështë që ne kemi hinë kalkulime për koncesionit ndryshme, kjo sigurisht që nuk ishtë ndodhë. Ndërkash për pranime teknike që thate, ne kemi mbi 10 vite investime që janë bërë para spitalit atje dhe akoma nuk është bërë pranimi teknik i asoj i ati objekti. Vetëm tani gjatë qeverisës ime ka fillu që... Luksin e keni ndalju, apo e keni njëtë si qeverisët e kaluar? Si është qështja rrëth luksit të pushtetarve tash? Edhe qështja e shpenzimeve të luksit dhe më thënë është një qështje e ndishme, për kondur që kryetori Sforsha e proklamoj gjatë gjithë debotit se po angazhohet në menaxhimin e mirë të paros publik edhe promovimin e interesit publik, ne kemi po dhe më thënë nëse analizojmë projekt buxhetin e vitit 2015 i cili ka kaluar, vrejmë se linjat e luksit kanë shënuar rritje. Për shembull, nëse morë vetëm kategorinë e... Ti mund shme folë për në mundë. Kanë të zhërë dhe ju të pasaj të kanë kalu, dhe më thënë, kuvendi komunal i ka votu si të tila dhe ajë buxhet, dhe më thënë, është aprovu prej kuvendit komunal. E vrejmë vetëm linjën e udhëtimeve zyrtore jashtë vendit, e cila ka pësuar, dhe më thënë, një rritje prej 183%.
prej 6.000 euro, sa ka qenë vitin 2014, vitin 2015 është planifikuar 17.000 euro. Kemi edhe kategorinë buxhetore me ditjet, që në vitin 2014 ka qenë 4.300, ndërsa në vitin 2015 është planifikuar 11.210 euro. Një kategori... Që ti hargjëm kërëtari me stafin e ti. Jam planifikuar dhe më thonë qatë ashtu. Dhe një kategori tjetër, ka qenë edhe shpenzimet e telefonisë mobile, cilat janë kam pësu ngritje drastike për 234%. Keni qenë real sa? Po, vitin 2014 kanë qenë 7.670 euro, kurse në vitin 2015 janë 26.620 euro. Paratë të zotuar. Paratë të zotuar dhe ta provuara. Të planifikuara. Po ta provuara. Po gjithin komunal, do të kemi parasysh se budgeti për vitin 2015 është ta provu. Edhe ndryshime në budget... Do një të thoni se këta po rrisin luksin për 100% për në gjithë shka. Në tri kategori, dhe me thonë, cilat i përmenda, luksi është rritur, dhe me thonë, vlerë tri shifrore. Kryetari, ju nuk njiheni për këtë punë, pse jo, përbëni këtë? Shikoni, ne tani do të flasim për periudën nënmujore. Ajo që janë të planifikuara nuk do të thëtë që do të shpenzohen, për shkak se ne kemi mendu që duke pas vizita jashtë vendet, ne do të kryojë mundësi të lidhjeve të afarizmit të komunës e Ferizajt me afarizmet komplementar jashtë vendet, qoftë me këta që vinë nga diaspora jone, cila tash është shumë e fuqishme në Evropë, edhe mendoj që pa investime të tilla ne nuk mund të ecim përpara dhe të krijojmë mundësi për hapjen e vendeve të reja të punës. Ndërkaq sot i takon kësaj, unë mund t'ju tregoj kështu që vetëm në raport me vitin 2013 ne mund ta bëjmë një krasim për këtë. Ne i tregoni krasimin. Muaj për shembull shumë shpejt. Unë kam hedhë të gjitha shpenzimet e reprezentacionit që kanë pas një vendim paraprak për secilin drejtor. Do më thonë, asë një drejtar në drejtori komunale nuk ka autorizim për shpenzimet të reprezentacionit. Nuk i marrin automjetet në shtëpi, automjetet zyrtare, për shkak se edhe kemi ulje edhe të shpenzimeve të karburanteve, ndërka që të drejka zyrtare, ne në vitin 2013 kemi pas 19.000 euro shpenzime, ndërka që për këta 9 muaj ne kemi 7.300, por që 2.280 euro kanë qenë nga vitin 2013, ndërkaq në këtë vit janë vetëm 5.000 euro. Do të thonë, është e pamundshme edhe funksionimi i pushtetit. Jo lutem, mund tash po flasim me shifra. Po, me shifra, po, me shifra po flas. Karburantët për vitin 2013 kanë qenë 55.733 euro për kjerë rezultare, ndërkaq për vitin 2014 janë 36.230 euro. Ndërkaq për shpenzimet telefonisë, unë kam shifra këtu. Në vitin 2013 kanë qenë 4.781 euro, ndërka në vitin 2014 3.286 euro. Do më thonë, të gjitha këto i kemi janë absolut... Janë më të orta se para arsivat. Absolut më të orta. E Alban, model pak më pak në e tregoni ju. Shifrat e ju e dalin për 2015. Kjo po për planifikume për 2015, por që kjo nuk garanton që do të shpenzohen ato. Do të kemi parasysh dy gjëra. E pora, buxhetin e vitit 2014, kryetore e ka trashëgu. Prej mandatit kaluam, domethënë. Po se kom shpenzu, na po flasim për shpenzime. Po flasim për shpenzime, po ai buxhet domethënë ka qenë planifikuar në ato kategori dhe buxheti i planifikuar domethënë nuk mund dilet për këtë kategori. E tjetra, ne po flos, kryetori u përqendrua vetëm tek shpenzimet e vitit 2014. Unë i nxjerra pa buxhetin e planifikuar edhe të aprovuar nga asambleja komunale për vitin 2015. Domethënë deri në qershor të vitit 2015, ky buxhet do të ekzekutohet me këto paralogaritje, që i bën se nuk dohet. Në kategorinë e shpenzimit të udhimeve të udhimit zyrtor jashtë vendit ka pasur ngritje për 183%, tek meditjet ka pasur ngritje për 260% dhe tek shpenzimet e telefonisë mobile ka ngritje për 234%. Këto janë statistikat që janë prezantuar prej vetë drejtorisë finance. Në harxojnë. Në janë të planifikuara. Të planifikuara. Domethënë ne gjykojmë pas asoj që flet buxheti i vitit 2015. Për fund keni diçka të shtoni pasi debatuam për shumë gjëra për komunën, betëm diçka zëti Sfarsa dhe zëti Haliti për komunën juaj që për publikun? Unë mendoj që ne jemi në rrugë të mirë, kështu që të gjitha premtimet që i kemi dhënë publikisht që ti realizojmë një për një, duke pas parasysh edhe mundësit që do të kryonë më të mira se sot që kanë qenë, duke kryu një stabilitet edhe politik për investime, për shkak se do të sigurohen edhe para kushte tjera për sigurimin e kapitalit huaj, i cili është jashtëzakonisht i domosdoshëm, ndërkaq do të krijojmë mundësi për investime në bujqësi, sepse është vetëm mundësi që ne të investojmë aty, përkundër asaj që ne akoma nuk po arrim që ato që i kemi
premtu që t'i realizojmë për shkak planifikimeve dhe mundësive tultat për planifikim nga t'hyrat vetanake, sepse bujqësia është një nga vendet më transeshme që ofrën mundësi për punësime. Ne si pas statistikave dhe raporteve që kemi gjermetane, kemi punësu 220 vetë bujqësi për mes subvencioneve, qoftë në Serra, qoftë në Bletari, qoftë tani që për bashkë me një kredi që kemi marë, cilave ju kemi shtu subvencionet nga t'hyrat vetanake prej 170.000 euro për lopë qumështore, mendoj që ne do të bëjmë strukturimin e veprimtarive të bujqësisë, në njërë që ata që merën me bletori të arrisin numrin e krerve të baktive të tyre dhe të kryojnë parakushte edhe për investime tjera në përpunimin e qumshtit. Një veprimtarie cila sigurisht të duhet ndodhë përshkak se Kosova me asnjën nga prodhimtarit e tyre nuk i plëcër nevojat e veta, ndërka që do të investojme edhe në pemtari, kështu edhe në produkte tjera ushqimore. Alban, pastaj për problemet politike në Kosovë? Im po do me thonë pret që kryetori komunës filloj cilë si një lider i vërtet dhe të mirët më pak me mikromenagjim, sepse është vrejtë me thonë disa rose që kryetori po përshëndrojt shumë mikromenagjim të komunës edhe po të nëtonë që ti merë të përshëndrojt gjitha kompetencat rrëth ti, duke intervenuar shpesher dhe me thonë edhe në punën e asambles, apo edhe duke interferuar në punë që nuk hynë shumë në kompetencat e kryetorit. Pro kjo mbetët dhe gjithashtu që kryetorit këtë tregoj për kushtim matë madhë për realizimin e premtimeve të ti, posta qërësht cilat lidhen me transparencën, logarithënjën, profesionalizmin dhe vendusin e standartet cilat i ka premtuar, dhe me thonë vazhdimësi që gjithë fushotës gjithore, mirë po cilat nuk po vrejen që të aplikuen në qeverisin e komunës e vejtë. Kryetor, ku jemi me koalicionin e nivel qendror. Kthehemi sepse ju jeni njeri ju, mund të themi ju dhe zoti Haziri, njerëzit të cilët ju shohim me deklarata, pra nga Lidha Demokratike që del, keni dalur në media dhe keni treguar, ju jeni për një rishikim, apo tash si po thoni për një reflektim pak më ndryshe të koalicionit. Unë mendoj që koalicioni i krijuar pas zgjedhor në kuadrë të blokut, cilit i është bashkangjit me vonë dhe levizja vetëvendosje, ka pas një kauz e cila i ka bashku ata, një objektiv që ka qenë largimi i këtë qeverisjes, edhe mendoj që ai synim është krejtësisht i realizueshëm, për kundër vendimit të gjykatës kushtetuese që ka kriju vështërsi, shto, dhe mund pa mundësi për ta zgjedh me procedurë të rregullt përmes votës së lirë në parlament, krye parlamentarin, dhe duke pas këto parasysh, unë mendoj që me marrëveshje po ashtu brenda koalicionit bllokut do të ketë mundësi rishikimi i pozicionit të figurave qendrore të liderëve të bllokut. Çka nuk kuptojmë me rishikim? Mendoj që nuk kuptojmë një lëvizje brenda bllokut, gjithnjë me marrëveshje, për shkak se mendoj që Lidha Demokratike në bazë të forcës politike që matet me numrin e votave që ka fituar në zgjedhjet nacionale dhe me numrin e deputetëve në Kuvendin e Republikës Kosovës, sigurisht që do të ketë pozita transeshme, nuk mund të lehet anash pa pas ndonjë pozitë, dhe mendoj që në bazë të kësaj force nështë do të ishte më mirë që përmes bisedimeve të gjendet mundësia që lideri i Lidhës Demokratike, duke pas parasysh që kemi të bëjmë me një njeri të dijes dhe me titull akademik që ta merë udhëheqjen e qeverisë Kosovës, në të mirë të gjithë neve, në të mirë të Kosovës, dhe mendoj që ne përfundimisht do t'i heqim dilemat se kush është i pari, kush është i dyti, sepse i pari dhe i dyti nuk i kanë asnjë në mes, dhe të bëhet një bisedim i tillë, në mënyrë që proceset ecin përpara, sepse nuk mund të vazhdohet kjo gjendje deri në infinit. Ka lëvizje apo nuk ka? Mendoj që lëvizjet do t'i bëjnë ata cilët janë bashku rreth tyre idealeve, dhe mendoj që nuk ka asnjë pengesë që të mos bëhen lëvizjet. Dhe është mundësi e mirë që secili ta realizoj funksionin e vet të momentit historik para cilit gjendet Kosova, sepse mendoj që kemi të bëjmë edhe me imazhin e përgjithshëm të Kosovës në arenën ndërkombëtare. Edhe mendoj që është gjithçka e realizueshme. A mendoni që brenda dhe ditëve të ardhshme do të ketë ndonjë lëvizje apo vendi do të shkojë kështu në këtë ngjyrë sipas informatave që ju i posedoni?
Unë mendoj që do të ketë lëvizje shumë pozitive. Unë falenderoj shumë edhe njëherë që gjetët kohë të bisedojmë për misionin për. Shkuës të nëruar, ka që ishte saj për ketë debatit sotëm për komunën e Ferize dhe problemet në nivel qëndërin. Falenderit për vëmendje dhe natën e mirë.